Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi sërish me mua mësuesin Artan Bislimi. Sot së bashku do zhvillojmë njësinë mësimore matja e vëllimit, pra në lëndën e matematikës. Atëherë nxënës të dashur, në fund të kësaj ore mësimore, do të jemi në gjendje të krahasojmë vëllimin e trupave duke marrë shembuj të ndryshëm që do t'i shfaqim në vazhdim. Pra, njësia mësimore, vëllimi i trupave, nuk gjendet në libër, por që unë besoj që ju do të kuptoni me shembujt që do të shfaqen. Atëherë, nxënës të dashur, çdo gjë që zë vend në hapësirë, quhet trup. Pra, kemi trupa të rregullt, siç mund të jetë një kumb, dhe kemi trupa të parregullt, siç mund të jetë një top, apo një pem, apo shumë e shumë të tjera. Vrojtojmë, pra kemi një kub, në anën tjetër pra kemi një Rubikon. Këta janë trupa të rregullt, por si mund ta gjejmë vëllimin e tyre? Hapësira e brendshme që zën një trup quhet vëllim. Pra, hapësira e brendshme që zën një trup quhet vëllim. Si të gjejmë vëllimin e trupave dhe çfarë duhet të dimë? Pra, për të gjetur vëllimin e trupave, në rend të parë duhet të dim gjatësinë, që mund ta shënojmë me A, lartësinë, që mund ta shënojmë me B, dhe gjerësinë, që mund ta shënojmë me C. Pra, kemi A herë B herë C. Për të gjetur vëllimin e trupave, pra duhet të dim gjatësinë, lartësinë dhe gjerësinë, dhe shumëzojmë ato, A herë B herë C. Pra, nxënës të dashur, tani në ekranin tuaj është shfaqur një Rubikon me disa kube. Pra, duke ditur se për të gjetur vëllimin e Rubikonit, atëherë, pra, duhet të kemi parasysh gjatësinë, lartësinë dhe gjerësinë. Duke parë fotografin, duke parë Rubikonin, shohim se gjerësia e Rubikonit është e barabart me 3 kube, pra mund të shohim se në gjatësi kemi 3 kube, pastaj gjerësia po ashtu kemi 3 kube, dhe lartësia, po ashtu lartësia Rubikonit ka 3 kube. Andaj, pra gjatësia, lartësia dhe gjerësia e Rubikonit qenë ka e barabart, pra mund të shënojmë A herë A herë A, ose 3 herë 3 herë 3, 3 herë 3 9 herë 3 27. Pra, 27 kube qenë ka vëllimi i Rubikonit. Pra, një Rubikon mund të zë 27 kube. Por, vëllimi i trupave ndryshon në bazë të masisë së trupave. Për shembull, kemi një kub, kemi edhe një kub tjetër më të madhë, por mund të kemi edhe një kub tjetër edhe më të madh. Andaj, vëllimi i trupave ndryshon në bazë të masisë së trupave. Për shembull, pra, një kub më i vogël ka vëllim më të vogël, por një kub më i madh mund të ketë vëllim më të madh, sepse masia e tij është më e madhe. Pra, trupi që ka masi më të madhe, pra ka vëllim më shumë. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie, pra të merrni dy trupa të çfarëdoshëm
dhe të krahasoni vëllimin e tyre. Trupat i vizatoni në fletore dhe shkruani se cili trup ka vëllim më të madh. Atëherë, nxënës të dashur, unë besoj që ju keni kuptuar se si do të gjeni vëllimin e trupave, duke shpresuar atë, unë ju përshëndes, ju uroj një ditë të mbarë, miru pafshim në njësinë e radhës.